Mirëmëngjes dhe mirë se vini të nderuar teleshikues. Takojmë së bashku edhe sot drejt për së drejti këtu në Report Televizion në emisionin Shtypi i ditës dhe ju, programi i përditshëm i mëngjesit që ju shoqëron deri rreth orës 8:10 minuta për titujt kryesor të gazetave fillimisht, por më pas sigurisht edhe për pjesën e telefonatave dhe temën që diskutojmë çdo ditë së bashku. Dhe nisim edhe sot si çdo ditë tjetër me të përditshmën shqiptaria.com, e cila për sot mban këtë krye artikull, seanca e fundit nga Kodi Penal tek ligjet e drejtësia, ja 16 ligjet e reja të miratuara. Kuvendi i Shqipërisë ka mbyllur këtë sesion duke kaluar disa ligje shumë të rëndësishme edhe me votat e opozitës së re. Miratohen me 96 vota pro ndryshimet në Kodin Penal, ku shpresohen dënimet për dhunën ndaj mjekëve, policëve e tjerë. Kalojnë edhe 2 ligjet për reformën e drejtësisë, një shkrim që e gjeni të plot në faqen 6 dhe 7 të gazetës shqiptaria.com për ditën e sotme. Ngjitemi në krye dhe shohim të tjerë shkrime, strategjia e re ish pronarët, ndryshimet e reja në mënyrën e kompensimit. Ministria e Financave shpjegon hapat për marrjen e dëmshpërblimit pas vendimeve fituese të gjyqeve nga ish pronarët, nga Genskondi në faqen 9. Gripi i syrit kthehet në epidemi, okulisti ja si përhapet. Mjeku Rubin Topi tregon për Report TV simptomat kryesore që shfaqen dhe pasojat, mos neglizhoni kujdes higjienën. Dori Sallaku sjell detajet në faqen 13. Mëtej ekskluzive, vrasja e 2 fisht që tronditi Korçën, autori vrau veten në sy të 6 policëve. Zbardhet krimi, çfarë ndodhi në Korçë në 8 dhe 9 Korrik, pse u vra Gramos Nako dhe nuk u vodhën parat. Elton Qyno ka zbardhur të plota detajet në faqen 11. Zbardhet vendimi i manovra e gjikës për mbylljen e dosjes koncesionit në Vlorë, çfarë ndodhi në çështjen e prokurorisë për koncesionin e parkimeve që nuk u gjykua kurrë në faqen 10. Mëtej do të lexoni kriza politike, Ilir Meta gati të negociojë me Ramon 13 tetorin. Presidenti, data e re para 19 tetorit kur vendoset për çeljen e negociatave me Bashkimin Evropian, sulmon edhe ndërkombëtarët, nuk na duhen për bisedimet në faqen 2. Data 13 tetor, Lulzim Basha trallton Metën, nuk ka zgjedhje me Ramon kryeministër në faqen 3. Intervista në Report TV, vendimet për mandatet, Hazizaj, gjykatat kanë shkelur ligjin. Gjykatat refuzojnë mandatin për disa kryebashkiak, juristi i njohur lexoi një marrëveshje të fshehtë të politikës në faqen 4 nga Arsen Rusta. Drejtësia, vettingu fal prokurorët dhe gjyqtarët, vetëm 2 kallëzime për pasuritë në faqen 5. Anti-informaliteti, Ministria apel bizneseve, mos e sfidoni shtetin, respektoni rregullat në faqen 8 dhe flet eksperti, rreziku nga bomblat e gazit, si të dalloni nëse ka rrjedhje në faqen 13 nga Xhencila Kodra. Lexojmë edhe 2 shkrimet e fundit që vinë në formën e analizës dhe opinionit. Emisioni Shtypi sjell sot shkrimin me titull Kaps dhe Evi Cerga të djegur në plazh, një shkrim që vijon në faqen 14. Kjo ishte faqja e parë e gazetës shqiptaria.com me gjithë titujt e publikuar në të. Do të shkojmë në këtë momente tek e përditshmja Panorama, e cila hapet me krye artikullin Kush përfiton, zbardhet ligji skeme re për pensionet në fshat. Qeveria ndryshon ligjin e sigurimeve për pensionet në fshat, kategoritë që preken dhe si do të llogaritet pensioni me skemën e re merr sa paguan në faqen 7. Mëtej keni mundësi të lexoni, Partia Socialiste nuk ndalet me PPP-t, miratohet 317 milion euro edhe pas kritikave të Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe Brukselit, një shkrim që gjeni në faqen 5. Kuvendi voton shifrën rekord për 2 rrugë, Partia Demokratike do ktheni çdo qindarg. Debatet e djeshme i gjeni në brendësi të gazetës Panorama për ditën e sotme. Mëtej do të lexoni, opozita, bashkitë e djathta padisin 30 qershorin në kushtetuese, Basha zgjedhje pa Ramën në faqen 4. Presidenti Meta gati ta negociojë 13 tetorin për zgjedhje në faqen 2. E gjeni të plot shkrimin, ndërsa mëtej sherr për murin, këshilltari bashkiak godet inspektorin e Inuv me lev, një shkrim që e gjeni të plot në faqen 13 të gazetës Panorama. Duket që është vrasje jo vetvrasje, Isuf Kalo tregon si u përshkatua ministri që dyshoi për Mehmet Shehun. Mjeku personal i Enver Hoxhës rrëfen intriga që sollën armiqsinë e Enverit me Llambi Ziçishtin në faqen 16 dhe 17, ndërsa në foto shohim familjet Hoxha dhe Shehu pas fejesës së Skënderit me Silva Turdiun. Nis boshatisja e teatrit kombëtar, aktorëve u ndalohet hyrja në faqen 19 e gjeni shkrimin, ndërsa mëtej do të lexoni edhe 2 shkrimet e ditës për qëndrimet e Lulzim Bashës dhe të tjerëve nga Agron Gjekmarka në faqen 15 dhe 10 pyetje dhe përgjigje për partneritetin publik-privat nga akademik profesor Anastas Angjeli në faqen 14.
Kjo ishte faqja e parë e panoramës dhe titujve kryesor të saj. Në këtë momente do të shkojmë tek një tjetër e përditshme, radha e faqes gazetës Mapo, e cila hapet me kryerartikullin takimet në Vjenë, Basha zgjedhje me qeveri tranzitore 30 qershori paditet në kushtetuese. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka zhvilluar disa takime gjatë ditës së dieshme në Vjenë me përfaqësues të lartë të OSBE-s. Basha zgjedhje të lira të ndershme me një qeveri tranzitore pa Edi Ramën. Shoqata e bashkive pa di në gjykatën kushtetuese 30 qershori është antikushtetues, shkrim që e gjeni në faqen 3. Mëtej varfëria Eurostat, Shqipëria ndër vendet me pabarazin më të madhe në Evropë. Shqiptarët që jetojnë në varfëri u rritën me 0,7% dhe norma e varfërisë ka arritur në 6,8%. Ky tregues llogaritet si përqindje e popullsisë që jeton me më pak se $3.1 në ditë. Në faqen 2 e gjeni shkrimin. Në faqen 5 keni mundësi të lexoni ministria Denaj kontrollet jo rastësore por në bazë të riskut. Aksioni tatimor, 4 janë sektoret me risk: hoteleria, turizmi, ndërtimi dhe madhrat e akcizës, karburantet, pijet dhe cigaria, ku mendojnë që ka një evidencë më të shtuar të riskut se sa në sektoret e tjerë, thot shkrimi. Meta gati të negociojë 13 tetorin që të mos ngelemi në vjesht. Zgjidhja e krizës, Rama ndoshta e ka datë tersi 13 tetorin, por ne e shtyjmë provimin e qershorit për në tetor. Nëse edhe në tetor nuk do të gjejmë zgjidhje për krizën, mund të ndodhë përshkallëzim edhe më i madh, thot kreu i shtetit në faqen 4. Denoncimi, Partia Demokratike e Parlamenti noterizoi 2 grabitje të reja me koncesion. Kuvendi ka miratuar kontratat koncesionare për rrugët Orikum Llogara dhe Milot Balltren. PD ju dhan 328 milion euro personave me lidhje të ngushta familjare me kryeministrin Rama. Opinioni ditës vjen në faqen 7 nga Enver Robelli, një dramë që e dëmtoi Kosovën, dhe mëtej shkrimet nga suplementi i shëndetit në faqen 9 dhe 11 thonë të futur në mish masat dhe mënyrat e trajtimit. Këshilla 60 vjeçaret 10 rregulla për të jetuar më mirë dhe frutat e verës, vlerat ushqyese të pjeprit dhe shalqirit, aleat të shëndetit. Shohim edhe një shkrim të fundit para se të ndajemi nga e përditshmja Mapo. Në faqen 12 dhe 13 histori, 5 gabimet që vendosën fatin e luftës së dytë botërore. Kjo ishte ballina e gazetës Mapo dhe titujt kryesor të publikuar në të. Në këtë moment kjo gazetë i lë radhën kohës tonë, e cila hapet me kryerartikullin miratohet rruga e Floririt 258 milion euro për 17 kilometër. Ky është kryerartikull të cilin e gjeni në faqen 3, ndërsa më tej keni mundësi të lexoni dhe sa shkruan përsëri për presidentin Meta, po çmend tifozët e Celtic. Në foto shohim presidentin Ilir Meta me tifozët e Celtic të Skocisë, ndërsa të tjera shkrime, kreu i Partisë Demokratike, Basha pas takimit me OSBE në Vjenë, zgjedhje me qeveri tranzitore dhe Paramën. Nën kryetari i CDU-CSU-s, Gjermania cilëson 30 qershorin e Partisë Socialiste votime lokale. Padia, bashkitë e opozitës çojnë 30 qershorin në gjykatën kushtetuese. Kryetaria e Lëvizjes Sërinore për Integrim, Frida Kërpaçi, analiza fake të prodhimeve bujqësore po dëmtojnë shëndetin e qytetarëve në faqen 7. Debatet, shkarkimi i Malajt, Gramozruçi ja kalon topin Ramos, nuk është kompetencë e kuvendit, në faqen 8 e gjeni shkrimin, ndërsa më tej keni mundësi të lexoni forum nga Ylli Manjani, të pezullohen vendimet për 30 qershorin derisa të ngrihet gjykata kushtetuese në faqen 9. Ministri e Financave Anila Denaj, bizneset që shkelin rregullat do të penalizohen. Turqi, Erdogan pret Ramën në rezidencën verore në faqen 24 dhe reagimi Arben Malaj kryeministrit, ju po të kishit mundësi shkarkonit edhe papën, shkrim që e gjeni në faqen 9. Pas kohës tonë vjen gazeta Tema dhe titujt kryesor të saj, e cila për sot mban këtë kryerartikull, mesazhet kontradiktore të Meta Basha Kryemalli në faqen 4 dhe 5, shkrim që shoqërohet edhe me një foto të dy krerëve të opozitës. Është apo jo opozita për zgjedhje të reja? Mëtej, vizitat e mistershme të kryeministrit Edi Rama në Turqi në faqen 3. Rubrika Antena brenda familjes, Jari propozon strategjinë se si të shpëtojnë Partinë Demokratike përmes bindjes demokratike, dhe dëshmia Skënder Shaholli e pash vajzën të rritej matan hekurave në faqen 10 dhe 11.
Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk jemi krenar me shqiptarët, por Washingtoni nuk do të bëhet arbitër i problemeve tuaja të brendshme. Ndihmësekretari amerikan i shtetit Philip Ricker tha se SBA nuk do të bëhen arbitër i politikave të brendshme të Shqipërisë në faqen 5. Vettingu çuditshëm për uniformat blu, policët pyeten edhe a kanë lavatriçe, bolier dhe TV në shtëpi. Sytë e publikut prej më shumë se një viti janë përqendruar mbi vettingun që po ndodh në drejtësi, i cili deri më tani ka marrë me vete 142 prokurorë gjyqtar. Prej tyre 69 janë shkarkuar, ndërsa 72 janë konfirmuar në detyrë në faqen 7. Në faqen 10 keni mundësi të lexoni pak të pasur shumë të varfër, Shqipëria ndër vendet me pabarazinë më të madhe në Evropë. Polarizimi i shoqërisë pas viteve 1990 është rritur me ritme të shpejta, aq sa sot Shqipëria renditet me pabarazinë sociale më të madhe në Evropë, sipas matjeve të Eurostat për vitin 2017, një shkrim që e gjeni në faqen 10. Shohim tani editorialet dhe opinionet. Editoriali i ditës vjen nga Mirobaze dhe mban titullin "Përse opozita nuk arrin të bashkohet pas 30 qershorit", në faqen 8. Nuk ka ndodhur kurrë në asnjë krizë politike në Shqipëri që opozitat mos ketë së paku një qendrim ose një vizion të përbashkët për zgjidhjen e krizës. Skënder Mingjozi, atë që se zgjidhi në Tiranë nuk mund ta zgjidhë në Xhavzotaj. Në fillim vendosi se duhet votonim më 30 qershor 2019. 6 muaj më vonë tha se ajo datë anullohet, por nuk na komunikon një datë të re siç e kërkon kushtetuta e vendit. Ai flet për presidentin e Republikës. A do të mbjetoj Shqipëria nga Zamira Çavo, shkrimi në faqen 9 dhe po në faqen 9 do të lexoni Andi Bushati, gënjeshtre padobishme dhe rrezikshme e 13 tetorit e Ilir Metës dhe Lulzim Bashës. Kjo ishte faqja e parë e gazetës Tema, e lëm pas për të shkuar tani më tek një tjetër e përditshme, radha e gazetës Dita që hapet me kryerartikullin Ramizi Arti i të dredhurit. Isuf Kalo pjesa e 7, kush ishte realisht Ramiz Alia sipas dëshmive të Isuf Kalos. Si arriti personi, veprimi i preferuar i cilit ishte mos veprimi të projektohej e më pas të bëj pasardhës si Enver Hoxhës, cila ishte mrekullia që i shpëtoi kokën pas festivalit të 11 dhe pse Kalo e quan hipokriti që jetoi gjithë jetën në paqe me hipokrizinë e vet. Historia e ngjitjes së çuditshme të Ramiz Alis, njeriu që trashëgoi pushtetin dhe la pas klasën politike që kemi sot, dy nga episodet më të çuditshme të jetës së tij, të rrëfyera nga mjeku personal i Enver Hoxhës, sjellja e pashpjegueshme me familjen e shokut të ngushtë të vrarë në luftë dhe shokimin që shkaktoi tek bashkëshortja e tij në momentin e vdekjes së Hysni Kapos në faqen 2 dhe 3. Milot Baldren, kuvendi miraton PPP-n e rrugës së Florint. Me kosto 256 milion euro ose 15 milion euro për kilometër, kuvendi me shumicën e thjesht ka dhënë me koncesion rrugën Milot Baldren. Kuvendi ka miratuar edhe koncesionin Dukat Llogara me kosto 51 milion euro për 14 kilometër rrugë, në faqen 8 e gjeni shkrimin. Vargjet e përditshme nga Arbenduka, opozita duhet paguaj për sfidat kundër sistemit, në faqen 6 dhe tarifat jasa do të kushtojnë studimet në degën e arteve, shkrim që e gjeni në faqen 10. Debati në Dita, kujt i duhet këmbimi karrigeve Rama Basha pas bërë ndryshimet kushtetuese të 2008-s, mashtrimi më 18 tetorin dhe në brendësi nga faqja 14 deri në faqen 16 keni mundësi të lexoni sinopse historike, martirizimi dhe konvertimi nga Mojkom Zeqo në brendësi. Kënga e Nizamit dhe vajtimi i nënave në ditët e sotme nga Noclogu, pra shkrimet cilat keni mundësi të gjeni të gjitha në brendësi. Me këto shkrimen nga kultura do të lëm pas faqen e parë të gazetës Dita për të shkuar tani më tek një tjetër ballin, bëhet fjalë për gazetën Bulevard që për sot mban këtë kryerartikull. Valbona Saku apelon kushërirën e Rudina Hajdarit, ja 3 skenaret e mundshëm të apelit dhe qëndrimi misterioz i Dakos. Ky është kryerartikulli për ditën e sotme, ndërsa më tej skandali, bashkia paguan miliona lek për mbirmbajtjen e varrezave, shikoni se janë katandisur në prag privatizimi. Qytetarët akuza kreut Partisë Socialiste dhe miku të tij përgjegjës. Më tej do të lexoni aktualitet, Voltana Ademi kërkesë kushtetueses, procesi 30 qershorit antikushtetues, gjykata të mos i njoh zgjedhjet. Shkarkimi i Malajt Ruçi, kërkesa i është përcjell Këshillit të Ministrave për kompetencë, ndërsa editoriali i ditës vjen nga Abdurrahim Ashiku, xhaketa e dal boje e Ilir Metës.
Jurgis Qyrbja, kuadër i ri ligjor për të shpëtuar zonën e Shjakut nga përmbytjet, dhe Skënder Minxhozi, ato që së zgjedhit dot në Tiranë nuk mund ta zgjidhë në Xhavzotaj. A do të mbijetojë Shqipëria? Edhe këtu keni mundësi ta lexoni shkrimin e Zamira Çavos, ndërsa më tej Basha dërgon Strazimirin si koordinator në Durrës, shpërthen Partia Demokratike, ky tallet me antarësinë e PD-s. Aktualitet, zgjedhjet lira dhe të ndershme, kokëdhima Bashës, PD-ja të heq dorë nga administrimi i zgjedhjeve. Në rubrikën Kultur, Adriatik Rasa, talenti që ngriti në Myzeqe një perandori artistike, dhe letërsi nga Vladimir Muça, mëngjese loti në dritjet. Sport, Dortmundi pas dyshes së Juves. Speciale nga Mark Brunga, lëvizja teknologjike amerikane Chopper si filloi në Shqipëri që në vitet 50 modifikimi i motocikletave paralel me lëvizjen zyrtare Daytona të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Faqja e parë e gazetës Bulevard dhe të gjitha shkrimeve të saj mbaron këtu, ndërsa në këtë momente do të shkojmë tek e përditshmja sot që hapet me kryertikullin Erdogan në thorret e Tiranën për pazare me Ilir Metën, Spartak Ngjela, kryeministri nuk u del dot kundër amerikanëve. Në faqen 2 dhe 3 keni mundësi ta lexoni këtë shkrim ditën e sotme në faqen e parë të gazetës Sot. Ilir Meta kërkon pazare me mazhorancën, tregohet i gatshëm të anulojë 13 tetorin, vijon sulmet ndaj ndërkombëtarëve. Fatos Klosi, jasi do të zbulohen paratë e fshehura nga pushtetarët FBI rol kyç në goditjen e të korruptuarve, politika ka filluar të drillet. Ish kryetari i Shërbimit Informativ Shtetëror Fatos Klosi ka komentuar zhvillimet politike në vend duke ndalur theksin tek reforma në drejtësi, ngritja e SPAK dhe marrëdhëniet opozit-mazhorancë. Gjatë një interviste për gazetën Sot, Klosi ka shprehur bindjen se me ngritjen e SPAK do të nisë goditja ndaj pushtetarëve të korruptuar. Sipas tij, lufta ndaj këtij fenomeni dhe struktura e posaçme. Në faqen 5 i gjeni detajet. Zbardhen skandalet me Veneto Bank, jasi Seiko u bë palë me italianët, injoroi shkeljet dhe zhytin në borxhe qindra shqiptar. Editorial Gent Seiko, dora e zezë në krye të Bankës së Shqipërisë që po shkatron sistemin bankar. Në faqen 11 keni mundësi ta lexoni këtë shkrim, ndërsa më tej Lulzim Basha rrëzon Ilir Metën i prerë të mos marrë pjesë në zgjedhje më 13 tetor me Edi Ramën kryeministër. Në faqen 8 e gjeni shkrimin. Përplasje të forta në Partinë Demokratike, Berisha fut në lojë Voltana Ademin për të shpëtuar Metën, ankemohet në kushtetuese 30 qershori. Shkrim që gjeni sot në faqen 9. Qeveria me në kontrol mediat online, shkojnë në kuvent ligjet e paketës antishpifje ama gjob deri në 1 milion lek, në faqen 10 e gjeni këtë shkrim, ndërsa më tej do të lexoni reforma në drejtësi. Gatet jap efektet, tjetër kandidati SPAK kalon vetingun, eliminohen pengesat për kryeprokurorin dhe kushtetuesen. Reforma në drejtësi pritet që gjatë verës të jap efektet e shumëpritura, deri më tani ka patur vonesa dhe sulme ndaj procesit, por pengesat e fundit janë eliminuar. Në faqen 4 e gjeni këtë shkrim. Pas 2 vitesh bllokimi, miratohen ndryshimet në ligjet që rrëzoi kushtetuesja, Këshilli i Lartë Gjyqësor dhe Këshilli i Lartë i Prokurorisë me kompetenca të plota. Në faqen 6 e gjeni shkrimin. Komentet dhe analizat vinë sot në faqen 16 dhe 17. Nga Pandeli Bardhi, që të mos thonë punë ushtrie hesapi, nga Riza Hoxha, shqiptarët dini vetëm të mashtroni, zotërin politikan, dhe Gjon Neçaj në grahmat e fundit. Lëm pas edhe titujt kryesor të gazetës Sot dhe gjithçka publikuar në faqen e saj të parë për të shkuar tek gazeta Telegraf, e cila për sot hapet me këtë kryertikull. Gjermania nuk i njeh zgjedhjet e 30 qershorit. Evropianët kërkojnë zgjedhje urgjente të krizës në Shqipëri. Numri 2 i grupit parlamentar të partisë së Merkelit në Bundestag, Uade Pul, e konsideron 30 qershorin si ditë votimesh dhe jo zgjedhjesh. Ai qëndron deklaratave se dekreti i ri i presidentit të Republikës është rruga e vetme e pajtimit dhe çeljes së negociatave, një shkrim që e gjeni në faqen 2. Më tej keni mundësi të lexoni presidenti Ilir Meta takime me drejtorin britanik për Ballkanin, negocioi 13 tetorin, por mos mbetemi në provimin e vjeshtës, në faqen 3. Reforma legislative dhe zgjedhjet binom për krizën, pra përzgjidhjen e krizës dhe parandalimin e krizave të demokracisë, nga profesor doktor Krista Qkume, shkrim që e gjeni në faqen 4. Kryegjyshi botror Bektashian, Edmond Brahima e pret funksionar shtetëror, klerik dhe pelegrin nga Ballkani në festën Bektashiane në Volos të Greqisë, shkrim që e gjeni sot në faqen 12 dhe 13.
Politika e ditës dashehi Evropa po zgjohet syti ka nga Shqipëria. Agronduka në vjesht zgjedhje e krizës me zgjedhje të lira. Kërcënohen gazetarët, opozita është fundi i kryeministrit dhe Xhelal Mziu rruga në bathore me emrin Nikol Vatnikaj në faqen 2 dhe 6. Një tjetër shkrim i madh, shqiptarët paguajnë 370 milion euro në vit për taksa mjedisore. Edhe pse qeveria u merr me dhunë qytetarëve taksën e mjedisit, Shqipëria renditet si vendi më i ndotur në Evropë, pasojat e së cilës janë sëmundjet kanceroze të zemrës dhe ato nervore. Ku shkojnë paratë e taksapaguesve në faqen 8. Ekonomi dhe sociale, bizneset VIP çojnë në gjykata tatimet për fryrje taksash. Kriza ekonomike çon drejt falimentimit mbi 6100 biznese dhe ja gabimi që shkakton infarktin e zemrës gjatë darkës 8, 9 dhe 16 janë faqet ku mund të gjeni këto shkrime. Rrëfimi i ikonës së Radio Tiranës, Elsa Xhaj, emisioni që bën historinë, vlerësimi për kolegët dhe lufta e Kosovës. Me Agron Çobanin kemi transmetuar 19 pa ndërprerje vizitën e Papa John Paulit II në faqen 14 dhe 15. Suplementi pena shqiptare, Vatranët dhe Konica në Arlington Teatr, Albert Habazaj, Nikolin Gulakuqi në Vlorë si në Shtypi, Meri Lale Gjeki dhe Mimoza Çobo, Tempulli i Poetit. Fjalët e fundit nga mjeshtrit e artrit kombëtar, Fanoli, Gjeq Fishta, Drit Ruagolli, Fatos Harapi, roman nga Mirela Kanini, Mëkatet e Zonjës Sema, lirika Ndremjeda, Vaj i Bilbilit, Azem Shkreli, Xhevair Spahiu, Ali Bregu, Erinta Sina, Ilmi Qazimi, Julieta Qina, Bedri Ali Mehmeti dhe Fiqeret e Kukli dhe poezie proz Duro Mustafaj, Era e vendlindjes, Agim Hushi e Përdala, Tomor Shasho, Fran Leshi, e veprore Xhaja, Vaso Papaj dhe Alisa Mene nga faqja 18 deri në faqen 30 keni mundësi të gjeni të gjitha këto shkrime. Komentet dhe opinionet i gjeni sot në brendësi në faqen 7, ambasador apo kolonizator nga Adriatik Dosti. Në zgjedhje Paramën ose të mos shkohet kur nga Red Varaku dhe dorheqje apo kokheqje nga Agim Jazaj në faqen 10 dhe në faqen 6 pra opinionin e mëparshëm. Mirë, kjo ishte edhe faqja e parë e gazetës Telegraf dhe gjithçka e publikuar në të. Me këtë të përditshme ndajemi edhe nga gazetat politike për të shkuar tek ato sportive. Është rradha e përditshme Panorama Sport për të njohur me gjitha informacionet nga bota sportive. Hapet me krye artikullin Tërmet e Kuksi, Gjitsi, Turp do të ketë shkarkime. Në kampionat eliminohen nga Debreceni presidenti, ky është zhgënjimi im më i madh. Kreu i klubit nuk vazhdohet kështu, rrezikojnë trajneri dhe disa lojtarë, shkrim që gjeni në faqen 2 dhe 3. Dursakët, Perle Kallakut, Porteuta del nga Evropa në faqen 4 dhe 5. Ndeshjet e Ligës së Evropës të luajtura dje, Teuta Ventspils 1-0, 0-3 ndeshja e parë. Haupel Barsheva me Laçin 1-0 pra dhe 1-1 ndeshja e parë. Kuksi Debreceni 1-1, 0-3 ndeshja e parë dhe Shkupi Pjunik 1-2, 3-3 ndeshja e parë. Kurbinasit Bunkeri nuk mjafton, Laçi bie me një goditje. Në faqen 6 e gjeni këtë shkrim. Plas tek Tirana, Hasani dhe Torasa sher në stërvitje. Ekskluzive, jemi duke parë së bashku edhe fotot, ndërsa mesfushorët janë përplasur fizikisht, Mema i kërkon klubit të ndëshkoj Shkodranin, divorci është çështje orësh. Radas po pres takajn, ja e vërteta ime me Tiranën, shkrim të cilin e gjeni në brendësi, ndërsa më poshtë do të lexoni Dalipi Lerda, trajneri më i mirë i Partizanit. Analiza me Karabakun nuk mund të bëni më shumë, por Sherifin do ta kalojnë. Klevis Dalipi pas 6 sezonës së gjysmë i ka ndarë rrugët me Partizanin, por ish trajneri vlerëson maksimalisht teknikun e ri të Demave. Në intervistën e dhënë për Panorama Sport, Dalipi bën skandalin në 2 ndeshjeve me Karabakun, ku ndonse u eliminuan, skuadra ka bindur dhe kjo fal trajnerit të ri, Franco Lerda, që po e bën në ekipin edhe më të madh në faqen 8 dhe 9. Mesfushori Çekiçi përbindesh gol kualifikimi për Ljubljanën në faqen 5, ndërsa para se ta mbyllim do të shohim edhe disa shkrime nga futbolli evropian. De Ligt, ministri i ri i mbrojtjes së Juves, kushtoi 85.5 milion euro. Rugani dhe vëllai i Lautaros, emrat e rinj për Milanin, Mercato në faqen 18. Serie A, Inter studion edhe Leanon Icardi më pranë Napolit në faqen 20. Angli,
Tottenham tani hyse kthehet në objektivin kryesor dhe Spanjë Rivaldo bekon Griezmannin Barça për Champions në faqen 23. Me kaq shkrime përfundojmë shtypin e ditës në këtë hapësirë të parë këtu në Report Televizion. Jemi rikthyer sërish së bashku në transmetim të drejt për drejt pas kësaj hapësire të shkurtër publicitare shikues të nderuar, siç e pat në të gjitha faqet e para të gazetave, kishte zënë vend edhe lajmi i deklaratës së presidentit të Republikës ditën e dieshme nga Xhav Zotaj se mund ta negocionte me Ramën datën 13 tetor për zgjedhjet që ai quhen lokale të përgjithshme dhe qendrore, pra duke dhe për president, pra duke deklaruar se është një mundësi e mirë përpara se të merret vendimi me 17 dhe 18 tetor në lidhje me negociatat e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Ajo që ra në sy kur u pyet nga mediat se nëse Lulzim Basha, siç deklaron deri në këtë moment, nuk futet në zgjedhje, çfarë do të ndodh, ai tha se nuk ka rëndësi, pra zgjedhjet janë për të marrë pjesë kush dëshiron dhe nuk ka rëndësi nëse dikush vendos të qëndrojë jashtë, sepse nëse Partia Demokratike nuk hyn, mund të jepet partive të reja, pra një gjë e tillë siç ndodhi edhe në zgjedhjet e 30 qershorit kur Bindja Demokratike u bë pjesë e garës vetëm pak ditë përpara se të niste pra e gjithë fushata për zgjedhjet e 30 qershorit. Në këtë mënyrë duket se presidenti Ilir Meta në një farë drejtimi pra po tenton të marrë rolin e drejtuesit të opozitës. Se kemi parë edhe më herët që akuzat dhe përplasjet me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama kanë qenë sikur të ishte kreu i opozitës dhe jo presidenti i vendit, ndërsa tema që shtrojnë për ju ditën e sotme, Meta fton Ramën të negociojë 13 tetorin me ose pa Partinë Demokratike, apo tenton presidenti të marrë drejtimin e opozitës. Deri në këtë momente 71% kanë votuar po dhe 29% kanë votuar jo. Kujtojmë se përpara se të bëj president, ai ishte një prej politikanëve më të rëndësishëm të vendit si kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim, ndërsa mbaj mend edhe fushatën e ashpër elektorale të 2017-s përpara se ai të votohej si kreu i shtetit, ku nuk munguan edhe akuzat dhe gjuha e ashpër në drejtim të kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama, në atë kohë kandidat për një mandat të dytë. Kështu, do të presim telefonatat tuaja, ju kujtoj Facebookun, ku si çdo ditë tjetër keni mundësi që të komentoni dhe bashkë me emrin tuaj ne do lexojmë pas komentet në emision. Numrin e telefonit e keni poshtë gjatë gjithë kohës të afishuar, ndërsa për gjithë ju që na ndiqni nga interneti apo celulari, pra nga gjithë bota, ju kujtoj Report TV.al ku mund të na ndiqni në live stream. Kështu nisim komunikimin edhe për ditën e sotme me telefonatën e parë. Mirëmëngjes, përshëndetje. Po, mirëmëngjes, përshëndetje ndëru. Mirë se erdhe, faleminderit që bëre pjesë e emisionit. Faleminderit ju. Po, pastaj takon temë zi që dhe aktualitetit politik, unë kishëm me thonë mendimin tim që gjitha këto përplasje, gjitha këto mos pa përfillje me njëri tjetrin, janë për të bërë pazare e për të mbajt pushtetin dhe për të mbajt karrike, nuk është për të mirë në teme ashtë për kujt që janë shqipuna ime populli thjesht, popull normal, dhe me thonë vetëm për të mbajt karrike si që i kanë mbajt që 30 vite. Që është në 2005 që janë fut në politikë, kanë fut në mes partive, Ilir Meta krijoi partinë LSI, po i themi, ai ka qenë me të thonë të drejtën e zeza e të gjitha partive, dy partive tjera të moshe, këto parti tjera kanë dalë nga partitë e vogla dhe gjithë kanë dalë nga partitë e vogla. Unë nuk e di se çon kjo lloj kushtetutë, çon këtë ligj vëllaim se në 90-shin kur u prandoi pluralizmi në Shqipëri, janë formuar dy parti, Partia Demokratike, Partia Socialiste. Edhe mund të ketë pas edhe drejt për të formuar shoqatë ndaj kush e di, por ama dy parti tek kemi njoftë në 91-shin, dy parti, Socialiste dhe Demokratike. Pra u futën njerëzit u shpërndan, prej shumë pazare këtu, prej shumë shefit e partia, vetë shko hapa parti tjetër, janë bon 7-8 parti, 100 parti që i paguan me taksat e shqiptarëve. Pra, letë bojnë pazare, letë bojnë zgjedhje, ndashin votimin, ndashin çfarëdon. Për mua dhe për një pjesë popullit shqiptar, to as nuk janë zgjedhje, as nuk ka votim, as nuk ka drejtësi, as nuk ka ligje. Sepse unë nuk kam asë një loj të drejtë vetëm sa me mbajt shpirtin me pikatore, ashtë drejta kam thonë në popullit sa me mbajt shpirtin me pikatore. Në qoftë se ne kemi një për shembull dikush ka një dushë, se ka një tavolinë, se ka një televizor, se ka një diçka, thotë nuk takon dhima ekonomike se ti je i pasur, kurse për veti nuk llogarit miliardat. Edhe aty e ka ligjin bamaj që sa do miliardat ketë, sa do të ketë përvesua, nuk hyr ferën kënd. Ja shoh se çfarë bën me prokurorën me gjyqtar. Sillen e stërsillen, përplasen. Nuk e kaloi hot klasën me pasurinë. Pra, 1 miliard shkelje,
edhe thot, pa hajtë tash i del, nuk ka kalo klashin, po peshim nga prokurore, pe lam t'i hanët e pare, të bëjnë qef, edhe të kalojnë dhe punë tjetër. Qa kjo loj sistemi, më qa kjo loj kushe, unë them të, zhidhja me mirë është, për ne që populli thjesht, për popullin që puna ime që është i pagnashin me këtë loj sistemi, unë them, më shkojmë në gjellë, asë në votim, asë në gjellë, asë që po e themi. Absolutisht, asë me 13, asë me 30, asë tjerë. Në qovë se nuk nërë ligjet, kushtetuta, edhe në bëha gjithë s'ka barabar, që për mua, që për kërëminë Shqipëritë. Po edhe i fjallë fundit, unë e them të, mirë mërë, dakord, kërëminë nuk merë barës me mua rogë, jam dakord që nuk duhet ta marrin barës me mua rogën, duhet ta ketë të refish paktin, më të madhe se unë. Pa ma, edhe unë duhet rogë, shatë jetoj e të habuk. E qartë, e kuptoj. Për shembull, e shpojzoj, më flasim përgjithshme, jo për mua, po flasim përgjithshme, na kupton gjithë çfarë po them. Po, e qartë. Mirë, falenderoj që bëre pjesë e këtij emisioni dhe që diskutove me ne ditën e sotme. Do të shkojmë pa humbur kohë tek një tjetër telefonat. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Mirë se erdhe, falenderoj që bëre pjesë e emisionit. Më thuaj. Po. Presidenti ynë i nderuar, shkëlqësia e tij vuan nga madhështia e Korrikut. Dhe de facto është bërë kryetari i opozitës me kohë. Po. Se nga pas fshihet baba jon politik shpirtëror ku bëj pjesë dhe unë, shoku Sali Berisha. Pra të dy këto duhet jo të largohen nga politika, po të largohen nga Shqipëria do ishte mirë. Zhduken fare që të dy këto koka, se vujnë që të dy nga madhështia e Korrikës. E pare, e dyta. Po. Këtë mendojë si qytetarë, kuptoj, absolutisht. Po, sigurisht, ke mendimin tënd, më thuaj tjetër. E dyta, kjo opozita jonë ndërume, ose shkatërume, që bëjmë pjesa dhe neve, i kanë ikë votuesit, nuk e besojnë më. Edhe merren jo me 15%, jo me 30 qershorinat, jo me rrongla, jo me bordongla. Asë që du i shku me një miletit më që a ka opozit, a ka qeveri, a qa e ka, sepse rreth 60% e popullsisë vuajnë, nuk vinë me votua. Po, e shikon presidentin si një zëvendësues të, po themi të Lulzim Bashës, në qoftë se ai mund ta lërë postin e presidentit, mund të jetë një drejtues. Por ai ç'duket fare nga Shqipëria, e ka probleme në gjëmu. Jemi të 90-s ne që kemi dalë me bishët. Akoma sa u ka ashtu, do në truni mrapsh. Në kuptoj. Në pysim ne për Molotovën, ne u shkrim zyrë mrend, po në da truni, gjithë. Do të provat kjo lloj politike. Sa më parë, do të zhduket fare. Nuk o politikë për popullin. E qartë. Do politikë për Korrikët, politikë për grupet e këtyre, se kanë gjithë grupe, bile grupet më të fortë ka PD ime. Po. Le që a thonë të jo liga, të shaj njëni tjetër për me zjatë sa më shumë Korrikën, për me zjatë sa më shumë pushtetin. E qartë, mirë. Unë të falenderoj që bërë pjesë e emisionit dhe që diskutove me ne. Do të shkojmë pa humbur kohë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Po bese. Mirë se erdhe. A di si është kjo punë? Si është? Kjo punë është kështu që këta po ta shohin bashkën kur delet i miting, rri një orë kërtet e ikën. Po. Edhe jo basha e rama këto e meta këta duhet të ikin a vlasë, se da kanë vafëru a i shkisa se mërë me mënë. Unë nuk e kuptoj, një krak të nga veriu bërtasin roft basha, një krak të nga jugu bërtasin roft rama. Kran nga jugu, kran nga veriu. Te me qifte lik, te mi se erdhe në verdjali, zonë. Te me iso. Qa bëhet shumë dhe po ne këte nga Shqipëris mërë, që do bëhet mërë burë. Me gjithët e këta po e përqanë që për të futim në Europë, s'ka ma të rikë, nuk vetëm që i kanë me të një. Një, dyta, mirë ja bon këtit popullë, por se këtë, jo, po të avoj 5.000 lek kilin e naftës. Se nuk qojnë për qeshtë ekonomike, në qojnë për partitë. Po, kur i thret partia, e drejtë kjo.
Rrofë partia, rrofë shokën verë, ore, nuk menojnë për fëmijët e dhe që s'kanë që të japin darkët. Po hamë bukë me domate. Vetëm plashët e dalin gangsterat e thotë, jo këtu thotë, shku atje ke ujë të zezën për plashë. Që s'dele i... Që ti prishit i zëdi ke po ndërtesën, plashi është i gjithë poplit. Pa, vetë shko po ke ujë të zezën, dhe. Ha bukë me domate dhe hajtë në shpije, dhe shko puno ke këpucët dhe ke fasonet. Pa, pse kjo është... E qartë, mirë. Unë të falenderoj që... Falenderit, mirë të gjofshin, falenderoj që bërë pjesë e këti emisioni, sigurisht do punë është e ndershme, por shpeshherë pasioneria merret si shembull për shkak të kushteve të vështira dhe pagave të ulta. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë nga Shkodra. Mirë se erdhët, falenderit që bërë pjesë e emisionit. Më thuaj. Po shihet qeshtja edhe të lidhim edhe me komunizmin 47 vjetë në që ka u betoshin për shkak në kohën e komunizmit ku ishte krimi më i madh pushkatime me prifta, me hoxhallare, me të varfër në zaman, me fjalë u betoshin vetëm kushtetut atë ku ishte Shqipëria ateiste që e hoqi komunizmin atë kohë, pa dhe sot a besohet kësaj kushtetutet që vetëm në kushtetut betohen e man pon nuk dalin në realitetet asisen pra këtu lim korrupcioni lim saj ai vet ban kushtetuten ai vet ban korrupcionin ai vet ban krimin pra me fjalë është për mendimin tim është nuk krejt nult qeshtja kushtetutës në Shqipëri, pse nuk bajnë për shumë si banë Amerika, Evropa, Greqia, shumë shtetet, betohen më në Bibelen, kutin që tapin, gjdo gjatë pakën që të lidhen me Zotin e me gjatë, as njopin as Zotin, as njopin kurrisen pra. Këtu, edhe ata që kanë kaluar vitingun me prokurori gjykatës, për krimet që kanë bërë për shumë gjatë dënimeve, gjatë gjona, dhe sigur nëse s'kanë bërë korrupcion, kanë dënuar njerëzit kot për problemet jo politikë se jo njën e tjetër, pra shumë e ranë, këto vëzë pësë nërhynë nërkomtarë, është në diçka e tjetër. Zotë i Lulzim Basha, thot, zgjedhjet lira të nërshme, për kur ka pas zgjedhjet lira e të nërshme? Zgjedhjet lira ka pas edhe në kotë, të nëvërhoz, por kanë kënë pa nërshme. Pra, mos kishe shku me vëtut, kishte kalë bënë në burg. E të kishte bon kulla, këtë kishte bon tonë, edhe këta kanë mënyrat e tilla. Sa gjonë, kjo kushtetut për menimit të ma shkret zero, se po bon 30 vjetë, vetëm me këta procese po ecin, pra një kështë nuk ecet kursësi, urime. Faleminderit që bët pjesë emisionit dhe që diskutuat me ne edhe për ditën e sotme, sigurisht janë disa telefonues besnik që telefonojnë gjithmonë. E telefonatën e radhës se kam në linjë, përshëndetje. Përshëndetje, zoti Beçi. Mirë se erdhe, faleminderit që bërë pjesë e emisionit, zotëri. Më thuaj. Po, po të gjëj, më thuaj. Përse për këtë tani isha situatë që është kryu, zoti Beçi. Po? Situatë është pak e vështirë. Basi, presidenti jonë i nderuar nuk pa marrë në qëndrim vetërmente për të justifiku pozicionin që i ka. I me thënë që është mbi palet dhe gjithë shka a i duhet të veprojë si mas kushtetutës. Tani po shikojmë që i nderuar president është ka lënë postin e presidentit dhe ka kalu kryetar i opozitës së bashkuar. I për problemi madh për sëri, zoti Beçi. Po. Arsyeja sepse ky tani po bie në kundërshtim me dekretet cilët i kanë dhënë. Po bie vetë ky kundërshtim. Tani LSI-ja nuk të shkojë në zgjedhjet me të tetorit. Basha jo. Kur do të rri ky zotëri të Shqipërisë Bashkore? Ky akoma ka divergjenca në grupin e tij. Si ky mund të drejtojë Shqipërinë? Dhe ishte të dorës dje. Bëri që deklaratë të tilla, pa vlerë fare. Fare pa vlerë. Por arsye se molla e qerit zoti Beçi është ky dhe veç ky vetë. Po, e kuptoj. Sa për këtë qëndrimeve të
Partisë Socialiste, e cila organizoi zgjedhjet e 30 qershor, unë i uroj suksese të gjithë kryebashkiakëve të cilët u zodh me votën e popullit. Atyre që dëshirojnë të shkojnë të votojnë, ato që s'deshin, nuk shkojnë dhe që kërkojnë në rrugës, kërkojnë probleme të cilat është pa mund të realizohen. Tani këtyre ju uroj suksese, po jam pak pesimist për sa i përket ja dy vendime të gjykatës, qoftë kjo redusit, qoftë dhe rreth Tiranës, për sa i përket të dy mandatet të cilët nuk i dha gjykata. Zorës Ademi, Zorës Sako edhe në Bashkinë e Vorës, po. Po, zotë Vorës. Po. Mendoj që kolegji zgjedhor punën e tij dhe përdesa një popull i tënë ka votuar, gjykata do të vënë kishte mirë kokës dhe të mos jenë të një anshme. Por e fundit që do të them zoti Besi, populli do të shikojë mirë. Populli do të shikojë mirë. E qartë. Se politikanët i ka nxjerrë koka dhe i ka marrë koka erë, populli e shikojë mirë me 30 qershor. Kjo dhe veç kjo e the populli. Presidenti do të shikojë por ti të shkojë Kroacia, presidenti s'u nuk është në rregull. Urime për emisionin. Faleminderit që bëhet pjesë e emisionit. Para se të kalojmë tek telefonata e radhës, do të ndalemi tek disa komente tek rrjeti social Facebook. Na shkruan Aleksandra Lilollari, Zhupa. Mirëmëngjes zoti Besi, përshëndesim që na ndjek. Mirëmëngjes, shkruan Gëzimi Meraj, Meta është mësuar për pazaren në kurriz të vendit se në interes të xhepit të familjes së tij. Po më duket se kjo rrugë duhet ndërpritet dhe gjithmonë të zbatohet vetëm ligjet dhe kushtetuta e Shqipërisë. Nuk do të ketë zgjedhje me 13 tetor se nuk ndaloi kush opozitin të shkojë në zgjedhje. Por lojrat e politikanëve për ndorim karrikesh, kur nuk u shkon për shtat, duhet të mbarojnë. Vatman ku thotë mirëmëngjes, doja të thoja se presidenti tani ka marrë fund karriera e tij, ai ka shumë histori për Shqipërinë, duke filluar nga ari që u mori shqiptarëve, duke vazhduar me korrupsionin që e tregoi Dritan Prifti, dhe që e shpëtoi Sali Berisha nga burgu. Pra këto lloj figurash politike duhet të dënohen. Një herë mirë, unë nuk e di se çfarë durimi ka ky popull, inshallah vjen një ditë që drejtësia në këtë vend të shpëtojmë një herë mirë. Nga Gjermania po ju shkruaj, ju ndjek çdo ditë. Faleminderit që ekziston ky emision, respekte. Faleminderit ju që na ndiqni dhe bëni pjesë e emisionit. Ahmet Allmeta shkruan mirëmëngjes Besi, Meta është kryetari i opozitës që kur bëri fushat për LSI-n në kohën kur ishte zgjedhur president, por ai të futet në zgjedhje si kryetari i LSI-së së opozitës në 2021. Faleminderit. Shkruan Novruz Maliqi, mirëmëngjes Besi, nuk negocion datën e zgjedhjeve në datën e 13 tetorit, por duhet bëj pazare me zotin Rama. Meta është pas i madh në politikën shqiptare, po ai tallet me popullin shqiptar sa për bashkë nuk ka gjë në dorë, vetëm çelësa kashte ka ai. Vladi Duka na shkruan përshëndetje, Meta është de facto bashkëkryetar opozite me Salën e Lulin, e kanë kamikaz, i nderuar jon president kërkon me zgjedhjet e 13 tetorit të zjas jetën e tij politike. Shkruan Kristo Moçka, mirëmëngjes Besi, po çmerreni me Metën. Na shkruan Skënderbeu Kastrioti, mirëmëngjesi, po është loja e kriminalëve, të cilët duan të mashtrojnë Ramën, thotë kur negociata me këto hajna, sepse erdhi spaku. Këto ishin komentet e deri tanishme në rrjetin social Facebook, ndërsa u rikthehemi sërish telefonatave, shkojmë tek një tjetër komunikim. Mirëmëngjes, përshëndetje. Po, përshëndetje. Mirë se erdhët. Shkojmë tek një tjetër telefonat, përshëndetje. Presim vetëm pak çaste derisa ta kemi komunikimin në studio. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Përshëndetje, mirë se erdhët. Urime për emisionin. Faleminderit që u bët pjesë. Lidhur me kryetarin e opozitës madhe, i cili quhet Ilir Meta, ai e ka shkatëruar Shqipërinë që në fillimi i demokracisë dhe përfundimisht i ka dhënë shkatrimin totale në 2009 në koalicionin që boni me Sali Berishën. Po. Ky koalicion e ka shkatëruar tërë politikën shqiptare. Koalicioni që ka bëjë Ilir Meta me Sali Berishën, se nuk do kishte arrit këtë ditë sot, dhe vazhdon të shkatroj me gjithë forcën e tij. Me gjithë forcën e tij, të cilën i ka dhënë mbështetje kryeministri Edi Rama bashkë me Partinë Socialiste.
Këta e dhanë mbështetje, se s'duhet bosh president. Dje që kështë bo, duke fillu na floriri, nga gjithët që nuk kanë të numëru, nuk numërojnë dëtë, dhe me thonë. Do ditë tona të numërosh, ato qëfar ka shkatru këtë dhanë ky president ndëru. S'mund të thush president modi. Qarë do lloj dekreti, qarë do lloj vendimi që merë parlamenti, shohim më të në televizor, apo kryeministri i qonë për dekretim, a i këthen mrapsh. Do me thonë, qëfar mund të thush president ati? A i po arrin edhe sigur ketë drejt për disa pastrues qytetesh, edhe ata mund të kej dekretet prapë. Këtu ka arrit puna. Ajo është kryetari opozitës dhe druja e mullarit e gjithë kijave e opozitës male dhe vazhdon edhe a i donë me djekë Shqipërinë, po nuk ka për të leju kushet, nuk kanë për të leju ligjet, nuk kanë për të leju ndërkombëtarët, kryesisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për cilën e shohin si dritën e diellit, gabimet e këtij njeriu dhe duhet, për mendimin tim personal, ai kërkon zgjedhje edhe presidenciale, edhe sikur ai nuk merr vota burr, edhe zgjedhjet bëjnë ai presidenciale, nuk merr vota, se di pse i kërkon, nuk e kuptoj, për mendimin tim. Për mendimin tim e disa që dëgjoj dhe shohun. E qartë, mirë. Të falenderoj që për dytën kryeministri po punon, edhe punon shumë mirë, vazhdon. Do me thonë, kryeministri e ka lullzu venin për ata që shohin. Për ata që s'kanë sy e vesh, nuk e kuptoj as unë vetë. Mirë, të falenderoj që për pjesë emisionit dhe që diskutove dhe ndave mendimin me ne. Sigurisht, kushdo ka drejtën e tij të mendojë dhe të shikojë gjërat në mënyrën e tij. Nuk kemi pse gjykojmë askënd për mendimet që ka, sidomos kur ne pretendojmë që të kemi dhe të jetojmë në demokraci. Shkojmë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe, faleminderit që bëre pjesë e emisionit. Faleminderit dhe juve. Po, më thuaj. Po çfarë tema ai Ilirbetas bën as për skupidhja me atë surrat që ka? Ja, të lutem, mos ndalemi tek ofendimet personale, kemi thënë disa herë, nuk e kuptoj se pse vazhdoni ende kur e dini që menjëherë do të ndërpritet komunikimi dhe mund të marrim edhe masa më drastike që të mos telefononi më. Jemi në mëngjes herët, nuk duam që ta nisim ditën as me negativitet, as me fyerje, as me asgjë tjetër, aq më tepër nga ana fizike që s'kemi pse merremi me askënd sepse jemi të gjithë barë të Zotit. Shkojmë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirë se erdhe, faleminderit që bëre pjesë e emisionit. Më thuaj. Falenderoj një për emisionit që vënë aty, po tani për sa i përket qeverisë edhe presidentit, edhe atyre para presidente të gjuhën. Kjo politikë është e mbaruar, i ka mbaruar ato, se konsumuar, po megjithatë, për sa i përket presidentit, e tha dhe i parafolsi që ai gaboi deri kur ishte video me Prismë bashkua me të djathtën me Sali Berishën dhe sa pasojë të povojnë sot, po ai është tani si puna njëri që u mbyt, ishte duke u mbytur e mbaj për leshkoke. Prandaj, jo se dhe qeveria është e pastër edhe punon mirë ku gjuhën, se tha njëri punon mirë, punon edhe s'punon, po më ndryshe. Kur ka thënë vetë Edi Rama, kur nuk ka më të mirë se unë, jam unë i miri. Prandaj, këta kanë hallet të mëdha, edhe prandaj ndodh kjo, jo ashtu, po kështu, po ai më mirë të iki vullnetarisht vetë atje ku i takon, sepse bajnë ka Edi Rama me parlamentin që e bëri president, se ja dinte biografin që a biografi kishte ty. Me videon me Prishtinë, me arin që ka humur që nuk e zgjeti kush e mori, edhe tjera me radhë që ka ky, prandaj ky është, si që thanë edhe të tjerë, është kryetari opozitës. Edhe ditën në parlament e nato lafoset me Sali Berishën se çdo bëjnë, si të bëjnë, si të shpëtojnë drejtësisë këta. Këta halë kanë këta, nuk kanë halë se do përfëmin e populli të bëjnë zjesë mira. Edhe prandaj mbi jeton Edi Rama sepse s'ka kush të zëvendësojë Edi Rama. Nuk ka programa të djathtës për të bërë më mirë për populli. Prandaj e rritet çmime naftës Edi Rama, bën koncesione për disa kilometra rrugë, sigurisht tunele me autostradet janë ato nuk bëjnë aq para, prandaj bën Edi Rama si do qefi me koncesione me tendera sepse Banka Botërore, Fondi Monetar i ka thënë me koqë, vol me këto, se këto janë burime për të vjedhur e për gjuhën. Po me gjithatë, s'ka tjetër është ai tani. Ilir Meta të shkoja tjetër, se gjykata, se do betë pasë kujdun, vetë dorëzohet se do ketë më të letë dorëzohet vetë atje. Ka ai, ka mbaruar ai është, e thashe pas, ai që po mbytësh e mbajt për leshkoke. Sa daj bënë të gjera ai. Nuk kam shtu them me për te, kote ka me, do bëjë te, do bëjë këte.
E qartë, mirë, faleminderit që bërë pjesë emisionit dhe që diskutove me ne. Do të shkojmë tek telefonata e radhës. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë se erdhët, faleminderit që bërë pjesë emisionit. Desha thoshe një gjë në lidhje me këta telefonusit që marrin Ilir Meta Ilir Floriri. Po. Mirë, më ky popull nga e di që e mori Ilir Meta Floririn. Po ta kështë marri Ilir Meta Floririn, që nuk është përmendur një në parlament që Iliri vodhi Floririn. Këta politikanët tonë që kemi. E ditë ka populli, se ditë ka politikanët që janë në parlament. Po. Kjo është pyetje retorike, besoj, se s'kem se mi bën mua këtë pyetje, sigurisht. Që këta që e ditë kanë, se nuk vend të bëjnë arsimin e prokurori që ka vjedhur Iliri. E të japi faktet. Kështu që mos merren në këto gjëra këta që shkruajnë Iliri kështu. Ore, shiko, flisni një gjë për të mirën e popullit, si mund të bëhet. Atë mund të bëhet votimet, as mund të bëhena. Atë mund të ngrihet urgjent që ka ta kushtetuesa, as mund të ngriheta. Na me Neri Floririn edhe me Edi Ramën e me bashkimin e me... Mirë, të falenderoj që bërë pjesë e emisionit. Po. Mi sa duket të shërguar telefonata, falenderoj që bërë pjesë e emisionit dhe që diskutoj me ne. Do të jemi tek telefonata e fundit, kam përshtypjen para se të shkojmë tek parashikimi i motit dhe tek reklamat. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirë se erdhe, faleminderit që bërë pjesë e emisionit. Nuk e di tema se si është... Tani, nuk e di nëse ndoqet je presidentin, po tha që jam i gatshëm ta negocioj 13 tetorin me Edi Ramën, hyn apo nuk hyn Partia Demokratike. Po tenton ai të marrë kështu rolin e opozitës? Për dekretet e presidentit për zgjedhje. Po, apo tenton ai të bëhet drejtuesi i opozitës, se kemi parë gjatë gjithë kësaj kohe që ka një sens protagonizmi. Zoti gazetar. Po. Ilir Meta nuk ka shans më bë kryetari i opozitës. Nuk ka shans. Kryetari i opozitës është Lëzim Basha. Ilir Meta është president që e ka u Edi Rama. E ka u Partia Socialiste me shumicë votash president. Deri para i mujt Ilir Meta ishte zotni. As ishte hajtot, as ishte kriminal, as kur gja. Më i miri të mirë. Para i mu e kënej, Ilir Meta u ba hajtot, u ba kriminal. Për mendimin të Partia Socialiste është partia më skandaloze që ka qitë të 30 vjetë si parti. Bamat e Ilir Meta, si mastanine, për mu kanë kënë deklarume për sa vite që masnimeve të popullit kanë kënë bolë damsme. Por hajdutin e vuni, hajdutin president. Peshti kapli hajdutin dhe të kapli hajdutin. Unë nuk kam mujt me pa këta që flasin telefon, ku ishin para i mujt, pëse s'liqin telefon këtu, president me ty, kështu është Ilir Meta, kështu është presidenti. Peshti, o popull, ku do një me që këtë vëndmar, ku do një me shkretut këtë vëndmar, kam diskutu i 100 herë, zoti besi. Ilir Meta i keq i mirë, për mu nuk është i mirë, por është të thonë në pëdorheqje, du zgjedhjet para kohëshe, parlament, qeveri, kryetar bashkish. Në qovë se nuk nollin ta, tu parashikohet, unë jam dakord me thanjet e tia. Nuk jam dakord me bamet e tia, por me thanjet e tia, si institucion, unë jam krejt dakord. Prandaj, ky popull, unë habitëm, këtu bëhet fjallë të institucioni presidentit Marzeni, për me të njën të në qovë se nuk bëhet ashtu, si thet presidenti, ky vend, po të da pishemull. Shkurtimisht, po, se dhe të kalem në reklama. Në Shkodër ka fitu kryetari bashkit Turpken, ka fitu 7% diçka këtu, 6, 7, 5, diçka flitet në Shkodër. A ka turpa i njëri, me shkun kryetar bashkijet,
A ka setër, mi dalë popullit për para me 5%, me 6%, tani, shiko se tu ka... A ka të zedi unë kur s'kishe... Jo, e qartë, shumë që ti ke shumë drejt në arsyetimin tënd, po ideja është se ligjin në Shqipëri nuk parashikon dysheme, pra nëse edhe vetëm votën e tij ai mund dalë kryetar. Ligjërisht është në rregull ai. Unë e kuptoj, jo ma ka dysheme, ka. Jo, absolutisht jo. O, zoti gazetar, si s'pas ka dysheme? Nuk ka pra dysheme. Ndryshimet kushtetuese 2008-ës të bëjnë kryetar edhe me votën tëndes, nëse një vot më shumë. Nuk ka dysheme limiti. O, lutëm, shkote, një gja. Po. Këtu bëhet fjallë një gja. Qeveria sa të ashtë në pushtet me vjellë e votash. Tani atë se di unë. Qeveria 1 minut. Të lutem se do kalojmë në reklama. Kryetari i bashkisë sa të ashtë me gabim, por mos harrojmë një gjë. Nëse sot Shqipëria arqu me djek, populli arqu me djek institucionet në përqenare, do të niset e apun, do të shkojnë ashtu, sot ashtë shpërdakja pun, do të djeket bashkisë, se nuk e pranon populli, ka me e pranu 1 muj, 2 muj, 5 muj, nuk ka me e pranu populli, se ashtë 80% e popullit, 90% e popullit që nuk ka... E qartë, të lutem se duhet kalojnë në reklama. Të lutem. Lutem ka me shku kesh kjo punë. E kuptoj, mirë, të falenderoj që bërë pjesë e këtij komunikimit të drejt për drejt, ndjes për ndërprerjen, po është limiti i kohës për reklama. Do të shkëputemi, keni mundësi të ndiqni edhe parashikimin e motit me temperaturat minimale dhe maksimale dhe rikthehemi sërish pas pak së bashku në komunikim të drejt për drejt. Përshëndetje, mirë se erdhët. Alo. Mirë se erdhe, faleminderit që bërë pjesë e emisionit, zonjë. Përshëndetje, po temen, çfarë... Po, u flasim për presidentin, apo tenton ai të bëhet drejtuesi i opozitës? Qëllëm na me gjitha marë, zot, një i shola e ka rëshki popull e ka një men kryse për ta ka na maru. Ata janë vesh për levertit vetë. Desa populli, ti e në energjishëm për mas mu shit, as mas mu ble, edhe me di qa ka bohet, na e shtu të takera, edhe 50 vjetë i erë mëra për na kanë qu. Dhe populli, zut mu nga tru. Ata vesh një ta që i paguin, presidenti e tjetëri, një ta janë ka bojnë herë, se këtë populli si eshtë, sa ka i dje kujnë men. As din ku me shku, mu anë ku. As kush nuk thënë përgjigje. Gjukatat i herë janë për to kësi me atë ko, si me këtë ko. Ta 30 vjetë, mirë kush vjen dorë gjukat, mirë kush vjen dorë spitalit, mirë kush vjen dorë bashkis, mirë kush vjen se bëjsin e kanë harru krejt, rinin e kanë harru krejt. Se na e natë marum na mosha 3 e 2 dhe që në këta. Po për rinin si s'pëjdje kujnë men. Të rinia të ditën e për lokale, të ditën s'kanë ku me shku me punu. Hajde thët të zyra punës, po që me bëha të zyra punës, me shku me po ata për të bukur. As një gjë për asistencen, këto janë ka vidhen asë se din se ka e ka i qërën paret mërë. Për asistencë. Si nipet asistencë, hajde thët me marë asistencë, atë 25, 26, 50.000 lek. Qa të bëhat me 50.000 lek? Ti mu futje tash me 2-3 shoko me shoqe, ti nuk dalin 50.000 lek me pi i kafe. Për shok se di, po për shoqe ke drejt. Ta shtjeve një tjetër. Ma si po ata rejsket kopa. Kam me fona me ati që një tjetër i dit, na banin një kronik për legalizimet e shtijave, në rrethën e Shkodrës banë po. Legalizimet thojnë si aja parti, si kjo parti, i keni falas, po nuk janë falas. Unë e kam marrë një në tapi, tjetërën se kam marrë. Kur kam shku për me lëgujdu në komunën tonë, të rëthinave, aty delë si jetë debitore. Unë e kam marrë një në tapi, tjetërën sot për një firmë të që janë këta drejtora, se s'fakti qyse në Ekuador, Edi Roma jetë të stadiumi, tapia të ndorë, 5 drejtore janë rënu, i he për 4 e dion si janë rënu, si jam kanë zirët të ne. Mu drejtori maj po ka thonë s'ke nevoj zoj, unë se di për qatë sërlasin. Tash mu më thët i e debitor sa të 1 milion e gjys. Su ne di se kam kryo punë me të, se a fala, su ne kam të këte me emën e me mbjemën e me tëna. Për shfar arsyet. Pra mena mundësive, banje një tim, ose dhe më arë, ju si gazetarë, se më tha po të në përnumin e smavat, me arë filat të hipoteka, folion për atë sport, kam dokumentat, i kam pronë teme, i kam të të në për që me marë bashkia lek. Si unë nuk e di një shërbim, s'pakti tash 30 vjetë si nga ka bon në rëthine golem. Unë se kuptej për që e dënë bashkia atë takë temen. Pra mushi, mena mundësive, mena bon se belta unë njëta shumë. Mena mundësive, në banin një tim, o postafat. Këta janë më vloj dashën tonë hojda. E tonë hojna, të janë parlament, me një gjuhë kush mua,
As një sekund nuk rinë të hini për një kiribile, sa do i mirë, sa do i kesh, belta i shola mërë në e frëmatë se këta e në tonë hojna. E qartë, mirë. Gjukata, për çfarë gjukata, shko të dhe gjukata, hajde me mu të gjukata nesër. Të falenderoj. Se nuk të reglu kush punë. Të falenderoj që bërë pjesë e emisionit zonjë, sigurisht nuk e di sa është mundur pjesa e kronikës, sepse pastaj janë çështje që u kalojnë institucioneve, por sa i takon temës, nëse nuk kemi ndonjë zhvillim të jashtëzakonshëm politik gjatë ditës së sotme, nesër do të flasim pikërisht për legalizimet, sepse na kanë kërkuar edhe disa telefonues të tjerë pra që flasin për legalizimet falas, sa kanë rezultuar një premtim i mbajtur i kryeministrit dhe i qeverisë, kështu që besoj është ndoshta jemi ditën e nesërme do të jemi pikërisht me këtë temë, sigurisht nëse nuk ka një agjendë ngarkuar ose nuk ka zhvillime të rëndësishme që do të na bëjnë të merremi me ta. Shkojmë tek telefonata e radhës dhe mbi gjitha faleminderit që zgjedhën Report Televizion për të shprehur shqetësimet tuaja. Shkojmë tek komunikimi tjetër, mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes Vesi. Përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetjen. Po, më thuaj. Për sa i përket temës ditës sotme, po. Unë njëherë ju bëj thirrje ju si gazetar, përse nuk dilni në përreth e ju, po ne na shmenët këto, ne paguajmë lekë për këto telefona. Na qef kena me bisedu me ju dhe me u shprehur për të metat e përdopsit që janë. Po, mirë është që dilni dhe në përreth e nëna dhe merë një opinionet. Përsa i përket presidentit, me vërtet populli është shumë i zgjuar dhe populli flet tamam, mirë po jemi anas, dikush demokrat, dikush socialiste, dikush mbrot një anan, dikush mbrot tjetërët. Pra ne jemi popull shqiptar, duhet të mbrojmë një të drejtë. Po. Duhet jemi të gjithë të një mendimi. Presidentin nuk e kuptoj, të shajsh presidentin ore qas është e të mërshme. Të shajsh kryeministrin ore qas është e të mërshme. Si ka mundësi, do me thënë ne populli shqiptar, ne jemi të gjithë të zgjuar, të gjithë, edhe ai si jo me shkollë, edhe ai si është pa shkollë. Të tanë janë të zgjuar populli shqiptar, për arsye se populli shqiptar ka 30 vjetë që po vuan. Po vuan pa punë. Fëmijët tu janë humbur në përbot. Shkojnë fëmijët e shkret jashtë shtetit, nuk u bë kush letra. Vend me marr letrat, thot hiku avukati. Qoftë larg i vdes kusht, i lind kusht, ai zvjen në Shqipëri. Si është e mundur? Na jemi në botë, kemi hi falimner si ne ma bota fëmijët, por ama shtet kriminal, derisa nuk u bë letrat. E ne ardhe me vajt. Pra ne, presidenti duhet të jetë cup, kryeministri duhet të jetë cup, duhet të jenë që kur të flasin, të dinë se shflasin, këtë vështirje, mos plëpije ma. Edhe përsa i përket gjukata, sa unë po zgnatem, se më vje keq, se duhen me folë gjithë populli, gjukatat nuk e di se kur do të bohen, jo veting, jo stërveting. Ka 3 vjetë gjukatat, nuk e di, nuk marvesh. Mire thot dikush se janë tanë hajna. Hajna he kalu hajnave, krejt hajna janë krejt për të fotë në burg. Gjukat se stërgjukat se parlamentar. E qartë, mirë. Se gjithë se populli është shumë i orituar, populli është si pa punë. Gjithë populli shqiptar, nuk ka punë, nuk ka fëmijë, u prishën punët, u prishën ndërmarrjet, u prish shteti. U prish më shteti, pse ta humim qeverinë, pse ta humim Shqipërinë e bukur tonë, Shqipërinë e pasur. Shqipëria është tërë flori. E qartë, mirë, unë të falenderit. Falenderit që bërë pjesë e këtij emisioni me 2 fjalë
për të kthyer përgjigje në lidhje me takimet. Sigurisht është me shumë kënaqësi që ne dalim të takohemi me telefonuesit, por është e pamundur që të jemi të gjithë në disa vende njëherësh. Në përrethën e kemi korrespondentet, Report Televizion kanë gjithë Shqipërinë, bile televizioni më i madh informativ që ka korrespondent për përcjell gjitha problematikat që nga veriu në jug. Për momentin do të shkëputemi nga telefonatat për të folur për trafikun. Kemi Eldin nga Radio Taxi Lux, i cili do të na përcjellë informacionin e përditshëm në lidhje me gjendjen e trafikut, cilat janë disa këshilla që duhet dini para se të dilni sot nga shtëpia, pra rrugët që duhet të shmangni apo ato akset e cilat janë të lira dhe të qarkullueshme. Eldi, mirëmëngjes. Besi, mirëmëngjes, përshëndetje. Mirë se erdhe në këtë lidhje drejt për drejt, si paraqitet situata në këtë ditë të premte. Po besi, aktualisht pritet që të ketë lëvizje, sepse jemi prag datës 19-20, gjithmonë ndodhin lëvizjet më të mëdha në këto data. Aktualisht flasim për lëvizje në aksit kryesor, situata është e qetë. Bulevardi Beramcuri, pjesa ku unë jam aktualisht, është i qarkullueshëm pa probleme, duke filluar nga ora drejtërisë deri tek zona e Brylit, situata në Unas qarkullon lirshëm. Ndërkohë me aksin kryesor rruga Durrësit është e pastër, pritet që të ketë ndikim në orët vazhdim, lëvizja fundi autostradës, kryqëzimi i parë sheshi Ponja Lord Byron i kalueshëm, kryqëzimi i tretë sheshi Rilindja për momentin nuk ka trafik. Ka probleme me trafik të rënduar vetëm krahu i djathtë. Rruga Drita Noxha ka filluar rreth orës 6:40 minuta situatën në orët e parë të mëngjesit dhe deri në këto momente përcjell gjithmonë drejt autostradës situatë me trafik. Të paktën gjys kilometri nga rrethrrotullimi Zoguzit deri tek semafori Lord Byron për momentin paraqitet me situatë trafiku të rënduar. Rruga Elbasanit, lëvizja nga zona e Saugut deri tek pjesa Unazës, deri tek bulevardi Beramcuri për momentin paraqitet vetëm si dita e djeshme situatë trafiku nga liceu artistik drejt Unazës, pjesa që vjen nga fakulteti ekonomik është i kalueshëm deri te filologjiku dhe vazhdimi drejt liceu artistik nuk ka probleme. Më poshtë se liceu drejt Unazës paraqitet me situatë trafiku. Rruga e Kavajës pothuajse identike me segmentin e rrugës Durrësit, lëvizja kombinat Teodor Keko qarkullon lirshëm, të treja kryqëzimet, zona parë është Ysberisi i kalueshëm, vazhdimi i Mistomame dhe tre dëshmorët janë tre kryqëzimet më të rëndësishëm në lëvizjen që ne kemi klasifikuar në dy pjesë, lëvizja kombinat Teodor Keko dhe Pallati me Çigjeta Qendër. Për momentin të dyja këto segmente të ndara janë të kalueshëm dhe pa problem, po ashtu dhe krahu tjetër paralel, bulevardi pjesa gjithmonë që udhton nga fabrika mirë drejt kombinatit qarkullon lirshëm. Ndërkohë lëvizjet në Unaz janë pozitive, besi kanë filluar të tilla, të paktën nga kryqëzimi i Don Boskos në ngjitje drejt tek farmacia 10, paktën 1.5 km krahu i djathtë është i qarkullueshëm, krahu i majt ka probleme me trafikun, pjesa Unazës sepse gjithmonë pjesa nga shkollari Fulls deri tek rruga Drita Noxha ose drejt Laprakës, tendenca më të madhe ne ka të bashkohet rrugës Drita Noxha. Për momentin paraqitet me fluks të lehtë trafik. Bulevardi Zhandar ka qartësim trafiku pa probleme drejt kryqëzimit me rrugën e Elbasanit dhe pjesa poshtme që s'do drejt pjesës të bulevardit Qesh Pishta duke u bashkuar lëvizjes Vasil Çando qarkullon lirshëm edhe krahu tjetër i Unazës qarkullon pa probleme. Edhe qendra ka filluar lëvizjet e para dhe në qendër, të paktën në këtë moment ka fluks trafiku në dy segmente të lehta, nuk kanë probleme. Abdi Doptani dhe Suleman Pasha kanë krijuar flukse trafiku dhe pritet që dhe në vazhdim të krijohet situatë trafiku, sepse ditë e premte në prag fundjavë besi ka një lloj sistemi tjetër të trafiku, ka orar të ndryshëm, nuk është më si mund të ketë lëvizje në orët të ndryshëm, nuk është më si mund të ketë lëvizje në orët e para të mëngjesit trafikut, por e përgjithshmja pritet në vazhdim të ketë situatë trafiku, sepse ngritjet e temperaturave do të thotë që gjithmonë kryeqyteti të jetë i boshatisur. E qartë, mirë Eldi, unë të falenderoj për informacionet që përcolle, sigurisht ishim edhe me pamje pra gjatë kohës që Eldi nga Radio Taxi Lux fliste. Eldi, faleminderit. Falenderojmë pra Eldi nga Radio Taxi Lux që na ka përcjellë edhe një herë disa informacione në lidhje me trafikun, dhe sot një ditë e qetë nuk parashikohet ndonjë trafik i jashtëzakonshëm ose që mund të krijojë probleme. Do të shkëputemi për momentin, keni mundësi të ndiqni sërish parashikimin e motit, reklama, do të rikthehemi me fleshën informativ të orës 8 dhe më pas sërish me telefonatat.
Ishin këto shikues të nderuar pikërisht edhe titujt kryesor të intencionit informativ të orës 8 këtu në Report Televizion. Kemi parë së bashku atë se çfarë është përgatitur nga Departamenti I Informacionit deri në këto momente me zhvillime të rëndësishme, ndërsa në këto momente I rikthehemi sërish telefonatave në pjesën tjetër, në pjesën e fundit pra të emisionit të mbetur. Kujtojmë që po flasim pikërisht për thirrjen që ka bërë Presidenti I Republikës së Shqipërisë Ilir Meta ditën e dieshme për ta negociuar 13 tetorin me ose pa Partinë Demokratike në zgjedhjet, çka thasën nëse nuk futet opozita, atëherë mund t'u jepet frymë edhe partive të reja të cilët duan të bëhen pjesë. 72% me 28 deri në këtë moment rezultati I sondazhit, ndërsa do të presim edhe telefonatën e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Alo, përshëndetje. Mirë se erdhët, falenderoj që bërë pjesë e emisionit. Lidhe me temen, unë kam mendimin se Ilir Meta nuk po përpiqet të mori opozitën, të dhjetë kryet opozitës. Ai po përpiqet që këtë opozit të nxjerrin nga gjendja koma ku ka ra. Është në gjendje koma në prag të vdekjes dhe po mundohet që ta përtëni, por nuk do t'ja arrijë absolutisht, nuk do t'ja arrijë qëllimit, sepse për sa kohë që të kryet e kësaj opozite, tjetë Sali Berisha, tjetë Basha, tjetë Kryemovi e shumë element tjerë të kësaj opozite, kjo opozit nuk do të ringrihet më, pra ne opozitarëve t'ju bëthirje, qohun I kundër kësaj opozite dhe mos bëni protesta sa herë tra Berisha e Basha, por qohun I kundër kësaj opozite në çfarë, sepse ka rënë në gjendje koma, ka psuni vdekje klinike, që po mundohet Ilir Meta ta nxjerrë, por nuk do t'ja arrijë dot, pa heq këto që thash. Lidhe me votimet e 30 qershorit, ato ishin votimet më të mira, Partisë Demokratike opozitës nuk ja ndaloi kushtet drejtën për të marrë pjesë në votime, por ato u tërhoqën vetë nga ato votime edhe nuk I ka kush fajt. Nëse këto votime u quajtën si komunizëm, nuk ka shkaktari Partia Pushtet, që është sot, po I shkaktar këto që e çunë në këtë gjendje. Edhe kush I arsyeja? Arsyeja që nuk morë pjesë ishte sepse kjo opozit e ka ditë shumë mirë se nuk do të merrte vota. Nëse në vitin 2015 mori një 16-17 bashki, në 30 qershor nuk do të merrte më shumë se 10 bashki, nuk do të merrte më shumë. Kjo ka qenë arsyeja. Dhe për sa I përket për si qetësohet kjo situatë, unë kam besimin, kam shpresën e madhe se SPAK-u do ta nxjerrë Shqipërinë nga kjo gjendje kome që ka vite. Vetëm SPAK-u, ngritja e SPAK-ut, ku figurët kryesore të dy krahëve do të shkojnë para drejtësisë dhe do të përfundim të burg. Faleminderit me u bashkë. E qartë, faleminderit edhe ju që bëni pjesë e emisionit dhe që diskutoni me ne. Presim telefonatën e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Faleminderit që bëre pjesë e emisionit, më thuaj. Presidenti është bë kryetar Partia LSI-s. Një. Edhe ka vazhdu tani ka atë një për një me kryeministrin. Kjo nuk I shkon, prandaj mos trin atje ku është, janë mos e të heki dorë të bëjë me njëherë tërheqjen ose e tërhek populli militar. Zvar. Përshëndetje. Faleminderit që bëre pjesë e emisionit. Nuk më ndërhyj për të mos humbur kohë, shkojmë tek telefonata e radhës, kemi edhe 4 minuta në dispozicion. Përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që bëre pjesë e emisionit, më thuaj. Faleminderit. Atëherë, për sa I përket qëndrimit presidentit, presidenti duhet të bëjë një autobiografi të vetën njëherë, në popull. Sepse populli I di të gjithë bëmat që ka bërë Ilir Meta në gjitha postet drejtuese që I ka besuar ky popull. Kemi dëgjuar dhe në parlament historinë e Floririt, të bëjë një prononcim qoftë edhe e shoqja që del në përreth
duke bërë propagandën e pallatit, edhe duke thjeshtuar shumë, të tregoj ku ka çuar Floririn Ilir Meta bashkë me gjithë të. Dhe mbasi të bëj këtë, atëhere ka të drejtë që populli të mendojë çfarë duhet bërë me këtë njeri në burg apo ta spostoj nga pozicioni ku është. Po. Unë kam besim vetëm tek Shtetet e Bashkuara të Amerikës që i di që të gjitha bëmat e këtyre krerëve të bandave. Prandaj shpresat i kam vetëm te Spaku. Aty ka gjithë populli syt. E qartë, mirë, të falenderoj që bërë pjesë e emisionit, po të ndërpres për të shkuar të telefonata e radhës 2 minuta për komunikimin e fundit. Mirë mëngjes, përshëndetje. Alo. Përshëndetje, mirë se erdhe, kemi vetëm 2 minuta kohë në dispozicion. Po. Nuk ka votime me 13 tetor. Po. Nuk ka votime për arsye se nuk bëhen votimet, pa i ka të shkel kushtetutën, nuk i ka asin në kushtetutës që bëhen 3 zgjedhje me i datë. Pa i shënë gjenje, pa i këtë vizituat ke 7 nojeta, edhe për që është mund e ti, bëjnë të rehekje, o rëdmi, që ka 3 zgjedhje, ne kemi bo para 5-6 vjetës, asë i zgjedhje, hem 6 muj bo zgjedhjet, është me kushtetut, ka kushtetut për para, hem 6 muj, i pa zgjedhje, jo zgjedhje, da të tramojnë, në zgjedhje bom, me 30 qeshor, o jo e shumë regull, që ka në gjithë tjetë zote i gazetar, aja kretaj e që katës durkit, mos e mlet popullin e tje, se e 7.000 Europë, që i ka dhënë votën Partisë Socialiste ka djenë në durës. Mos e mlet popullin para e gjukatës, edhe në vorës, mos e mlet popullin e ty, më në qërë këtë, e ka bërë shumë kapim që ka shket etikën e jo, atje, se e ka shket me 2 kombe veta, e ka shket votët e popullit. Për ne, ato nuk e në e mëna, të mjë dhe shkili i gjukatës, edhe të shakojnë të njësisht. Se ajo është i Partisë Demokratike atje, se ajo gjukatës do tjetë i lirë, do tjetë i pavarur. Jo i Partisë Demokratike të rinë atje të japra ajo vendime. E se vendim jetë kolegjë zgjedhor. Shkojnë kolegjë zgjedhor dhe ta kishë problem. O dhe gjukatë lartë. Që shumë qikë, ka po jashtë sëgonisht, nëmën ka po në durës, asmi rrështë po, asmi qërë, vetëm atje ka po jashtë. Ska të drejtë ajo të shkelë votën e popullit. Ska të drejtë. Mirë, e qartë. Falenderoj që bëhet pjesë e këtij emisioni. Me këtë telefonat që kohës ndëruar kemi ardhur në fund të kësaj hapësire të drejt për drejt. Ju falenderoj që na ndoqët. Më njëherë pas pak vendimit kryesor të gazetave për ju që i keni humbur në fillim, ndërsa bashkë do të takohemi rreth orës 8:30 për të përcjellë për herë të dytë gjendjen e trafikut në Tiranë. Deri atëherë, mirupafshim me shikim të këndshëm.